Për të gjithë ata që s'e kanë parë, po që duhet ta shohin se s'bën Ermali ka nxjerr klipin e ri Ditët e Mia, një klip shumë i bukur. Okay. Që klikoni, klikoni në YouTube. Pajtë shumë turi, është dhe turi atje, janë qënë atë apartamentit. Ska gjë, mos ta bëj qoka, se ti i bëjmë ne. Klikoni, klikoni në YouTube, Ermali Mamaqi Ditët e Mia. Pajtë. Ok, se Ermali ti për mirë. Edhe ju që bërim një koncerte, ftojeni, t'ja ku ndoj lakë, se është vërtet shumë kënë ka bukur. Po plakë, ka një drejtë borë. Gjithë ponë, sa dreka ja bërë. Mirë, atere, po i them gjitha këto, sepse në fund fare, as keni për ta parë, se po vjen data 21, kështu që dalë të gjonin bot tjetër e malin. Ja, sa të bëshim tricepsin. Ok, pësh tricepsin datës 21. O, Gent. Urdo. Po ta them da njëse me që kjo është java fundit edhe do vemi gjitha ndej. Po jo, mor. Je shumë djalë mirë. Është gënjeshtër motori, po tash e gjetë një javë. Po tani që do ikësh në tjetrën. Julian Deda. Po jo more, jo more. Mund të thon ç'të duam për ty, po ti mbetesh Julian Deda. Hë? Do më vao kur them un inxhinier, inxhinier, shkuar inxhinier. Mirë, çuna. Po afron data 21. Mund të jenë ditët e seksi. Mund të jenë ditët e fundit të planetit. Po. Mund, ë? Po. Më mbyllni komunikimin me sallën. Ej, nuk ka zbot fjalë, nuk kam. Normal. Normal. Unë nuk kam asje, le. Lëri këto, lëri. Po sikur ti e vërtet. Po me këto ma bëte se kam shumë. Get, get. Le nuk bëhen çfarë. Po sikur ti e vërtet kjo që me datë 21. Po nuk ndodh pra. Ej, mos ta bëni legjenda. Po ku ti ti? Ku ti? Po s'po ku kuça? Kuça? Pum. Lale. Nigjë. Me ta thon kështu, ta thon kështu. Është shumë keq më u përmbys bota. Po si s'është keq më Arman? Është shumë keq, sinqerisht. Po s'përmbys bota. O lale, e diti më u përmbys bota të pijakun kokë? Lale, si ti të shpjegoj, ti shpjegoj. Po jo lale, ja, po nuk përmbyset më këtu. Po ky sot e filloi drogën? Është bota kjo? Po. A është? Po. Është. Po përmbys bota, oh, si si, si si po i pijakun kokë. E shikon. Po kta shef tu, po kta shef tu. E shikon. Një sekond, ju spëtoj unë. Hop. Kaneti i shoku im, çikos, kaneti i shoku im me kok poshtë. Lale ju fry koka, fillon duke i rrjedh lot gjaku. I filloi koka, pastaj po i rrisi nga veshët. E fal fal. Po u përmbys bota. Gjakun kokë është problemi më i vogël që do kesh në Ramaçi. Ore gem. Zot gem internet. O gem, mos keni frok. Mos keni frok. Mer. Frok? Mos keni frik, mor frik. Çe jeni dje me shkollë, me gjë nuk përmbyset bota më. Unë personalisht si gent mendoj që është vërtet. Ao, po ti personalisht si Ermal si mendon? Unë personalisht si gent mendoj që Lale. Unë kush jam unë? Ah, okay. Po. Unë për vetë e herë Për çdo rast ndot e thura i qendrës. Ah, shumë mirë. Po po, ke shkatuar. Ka qenë disa i qendrës. Dale, më na njëri për vizit. Trak, më thoni se kam. A doni t'ju vërtetoj unë që s'ka për të ndodhur këtë gjë? Ha, si. Si. Ça do futet? Do futesh këna sa finansës? Po do thas Albano. Po çash Albano, Albano. Po Ragomani më vjen Albano. Albano është i specializuar në fundrosjen e botës. Ta thrasim pak Albano dhe shikoj të shkënaqje me këtë Albano. Jo, më të shikoj ti. Po çfarë Albano? Po ne më këtu dalli që më të shiqë. Po të përmbysej botë do kishim pas atë meteorin në sy tash. Ço? O Albano! Ta mbulej që kanë dan. O Albano! Po pse s'përgjigjesh në parë, vaj? Dua. Hajde çikajte. Kur flasin këta dy? Kur flasin këta dy? Gjoni i kështu? Albano, ti zbret me litarë nga balkoni, si marins? Jo, kam një makinë teleportuese, si Demiza 2. Kemi i gjomë, vla. Se po më duket vetja si budallat ashtë me këtë pyqe që do të bëj, po, do të bëj. A do vi fundi botës me datës të një? Po. Po jam apaj, po dalë më këtë dhe si po, një po e fatë thjeshtë. Okej, ato pipa ku ishta lagë, po, vjetë po e lagë. Falë më vla. Do vi me vërte? Zebe! O Juli! O Juli! Hëmora, hëmora! O Juli! Hëmora, Albano! Po të betojmë që po... Jo, betu! Do t'i fundi botës! Do t'i fundi botës! Që përë, më bukeri! Dhe dhe bukeri! Që të fundi bukeri? Po që të bukeri? Albano! Je u vejsi shpirtëror i djembe! Që po bëni, ma jetën? Në që akordu t'kitarë! Hajde ma futur bukeri! Hajde ma futur shë bukeri dhe ti shpejt! Hajde më orë, man, por... Se ne shqiptarët për 20 vjetë bënim kakën të bunkerët, po ta shi që erdi fundi i botës... Do të hajmë... Bukëm këtu! Ore, Juli... Ore, Juli... Po të fundi i botës e gjithë, o Juli... Po ta kishim një për fundë botë... Lale, ajo... Ajo, e la kërës presori kësë me mirë... Bitemi... është e kotë... Që ju... Po kështë të rufe pritë, hajde më mërenti, po që... është dhe kod
Se për shembull ju futeni në bunker. A më jdo bombëzët bota, ju mendoni se do shptoni. Puna është çy. Çfarë do bëni? A do ju përballoj zemër juve, zemër ju juve? Kur shihni për shembull kryeministrin, shkatrohet. Nuk kam marr zemër. Kur shihni për shembull ministrin e mbrojtjes. Shkatrohet. Nuk është, është e paperballueshme. Merresh, merresh. Është e paperballueshme. Po po, të shpoto gjë një herë pa. Un propozoj, mos i heqim të horrore në kurizin ton. Por si jemi të gjithë së bashku ne të katërt këtu? Po. Të vrasim veten. Çfarë futim? Po po, jam dakord, jam dakord. Më një fund me dhimbje, sa një dhimbje pa fund. Jam dakord. Ja thon xhaxhi elita 5. Budallat duke në elita 5 i ty. Po ti ishe budallaj se në elita 6 ai. Unë jam Albano. Ajo pesa po të shmendur. Po jo, jo, ta marr pa tani ta pes. Mendoj mirë burr. E fali sekond, fali sekond. Një dorë trofike se do vrasim veten. Fali sekond. Ma fal, ta marr. Se ai jo. Po ka tani jo. Po para sa të vras veten duhet bëj diçka të papamë që kam dash ta bëj. Kujdes Juli, kujdes. Ka 30 vjeç që duhet ta bëj. Është gjëja e fundit që do bësh. Është gjëja e fundit. Ta bëj. Okej, bëj. Ata bëj. Jo. Tash. Po po. Ç'e do bësh? Apo ta, apo ta bëj çik më vonë. Po ç'e do bësh? Pastaj prandaj po them. Po do vdesim mo ç'a. Po çfarë do të bësh? O Juli, mos ta gatro, le më vonë. Kto punë personale. Po shaf futë kështu. Në shër. O të rafta më vjen sa për sipër. Oh, kto, më fal, kto çunat me lita 5, çfarë ishin kto me lita 5, me lita 6? Me lisa. Kto gjallë janë apo me lita 5, e kam vënë emrin 5. O do ikim të vrasim vetë se kam dëgjuar. Gati. Tani, do vrasim veten. Po pse? Si zotrin, të vdesim. Ka le zë do vdes njeriu të bëj. Do vrasim veten. Gjenim ku si legjenda gjallë. Do vaje. Gjeni një! Po. A do ta vrasim veten deri në fund? Vetëm Albano. Ta vrasim veten po si. Me ça? Ta vrasim veten. Na. Ha? Ku am duli barku? Çiver, vaj çiver. U? Stil, se stil më jasta. Më shkoka shumë! E, a shkoka këllare, më! Pa e majhër këtë për funë e botën. Po e shtri pak vdekjen. Po, do shtri dhe bëjmë gati. O birë! Birë im! Julian! Më falë pak o birutës. Po ti në të formë, ti në të formë do e vrasësh veten. Ja, unë do të vrasë veten, i dashur, duke u helmuar. Si dojnë mojsh? Po ha peshk me djath. Edhe, okay. Edhe helmimi shkon akome në tutje, okay. Po ha dhe kos. O biri, dakor të kuptoha peshk me djath, po servisin argjënd pse e ke marrë me vete? Po mos vdesim si legena, mojnë. Gëzuar. Gëzuar. Po unë e ti, mojnë. Ne të dy, ne do pin helj. Po pse mo ai po hapesh me djathtë? Po shumë bile gojnë, të vdesim ne, të rroj bota. Ullu atë. Po bota është në pub, mo që pun kemi të... Gati, bë u burë, hëtë keshë e marigoja. Ashtë i hidhur? Dhe në tre, zeher. Ashtë i hidhur? Zeher. A, pa, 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 pa. Shhtë! Pse nuk bëjnë helë me mjaltë? Mbyllë e sjepin. Një. Ty. Tre. Me hile. Si se pime ti i pari? Paro burë. Un paro burë? Paro burë. E po mirë pra. E paro burë. Po t'ishe buri mirti nuk asmej nuse ne t'jallit për futesh aty dhe dhe. Dhe e si i numrojmë, i numrojmë. Një. Dë. Guri në tëmë, thaj shala. Thuaj tre, he. Katër. Kur do vdesim? Dalë se do disa sekonda. Dalë të pinej tjetër t'jemi brënda, se si djetë. Po helmojë më burë. Gati! Një, dy, tre. Kur do vdesim? Se jemi qik pesha të rënda, s'ta ka të kolaj.
Se për shembull peshkaqeni nuk e hel mend dot me një paracetamol. A kuptoa apo jo? Hajt shëndet. Kapet. Va. 1 2 3 Albano, të kam shok. Atere, pasi të katërt, janë në nethet e vdekjes, janë e muar, janë gati për të zënë varet, shumë fjale rëndësh, por ata i kam prenotuar varet e fundit të botës. Hajde shtrimi të vdekjes aty të varet, jo. Po bëj këtu, o sa hel kemi pi sot. Ja ku e komu. Oma. Po maj këtë varin këtu se nga bi dili. Po Julio, qo se ke zonë veni ku do vdes unë. I ke ti. Një sekund. Se, aje, aje. Për e në një sekund. Aja ka njëre që kënë. Aja pive vajnë tënë. Dhe vdesin të ljundu. Felicita, kur amore mi shtemi, o nga njëri në njëri. Qa, qa po pëndi? Albanon. U po për Robinën. Felicità, felicità, era poi ti tanto, cura mi tanto, felicità, felicità, era me, però, ma fai se cambi i piedi, digi ti, 30 vieti, c'ho capo che ero mina, mercato, che ho scandone a fiero. Un secondo. Vem che? Sarazan, Sarazan! Albano de Genti, Albano de Genti. Albano, un po' poi ero mina. Albano, Albano de Genti, io lutem zini vënd. Një sekundë, se... Ha? O Juli, qo se ke zonë vëndin ku vdesun? Do që gjelmë? Mi pa vdesa ndeti, pa qatë! O Julio, qo se ke zonë vëndin ku vdesun? Va! Fajt pak, fajt pak! Unë jam Juli Deta dhe vdes ku të ndoj bytha, mora vesh apo ja? Ashtu, e? Fajt, fajt! Se të shirë një momenti, para se të gjesta, bëja të gjënë! Para një arma, se në flatë e shpirti! O Julio, atë se zonë kur të bytha? Ja, një sekundë! Një sekund një lutëm! Kur shtoj kujdese, Juli do bëj aktin e fundit jetës e ti! Mbyll një veshët! Gati! Mbyll një veshët! Se do kjetë të shkona! Jepi, jepi! Mos! Si duke! Bravo, bravo! Bravo! O, lale! O, disi u hop! E shët! He! Po pa ke pas gjithë të batë të rëndë! Hoqe, hoqe, i kësë cimentë, i kësë cimentë! Nuk ka faj, pesh me djathë! Albano, hajde këtu! E ti u që do pëjt! A e ti u që do pëjt që në o të vdes! A e ti u që do pëjt që do vdes! Ha! A e ti që do pëjt? Ha, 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 ha! O të rëmë fajla, mund të shpëtoj unë, sepse unë e gjithë asesi mund të shpëtoj! Ha, ha? Qa bënojnë, qa bë Po, një sekund, një sekund, qa po bëjmë? U të kësijet bota për pjusë, unë të dajtë me të... me të... për pjusë! Erman, fatkesisht nuk blena s'kjo. Ndaj zini pozicionet... Pejtë ma si ka dhe Albano për të tëmë diqka. Na fali se jemi shtrirë një nga kamë, një nga kamë, si s'keni vëndë. Jo, s'ka ko për të folur Albano. Shtri uni dhe vdisni. Genti, do doja të vdisje pak më seksi, Genti. Ska vëm më një nga koka... Më seksi, Genti, diçka më jep një vdekje më sensuale të lutem. Më kopertin, më kopertin. Albano, jetoje pak vdekjen tënde, nuk po e jeton mjaftushëm. Kopertin këshu. Ok, bravo, më pëlqen kjo, më pëlqen, më pëlqen, ka emocion. Erman, Erman. A shkoj të partijën e shkoj? Erman, mos vdis, mos vdis si... Me qik dorë, me qik dorë. Erman, mos vdis si legjen, Erman. Vdis si një govat, një qka më më intime. Albano, më gjezon që komën nga, sa i shpi formovë. D'akord, atere, më mbyll një komunikimin. Lisa, regullit duhet deri në fund të botës. Gjito gotë sa këtu. Ashtë të varosën të finë se nuk i droj do të dy. Ha, mor, tja, zoti, marë. A një të thekë gjithmonë e kam t'yru që ka t'i qka me s'jusht. Po bënim që pa vdisnin, nuk po bënim që. Qa gjëmë, qa ka gjëmë. Që keni filluar e quani ta në Albano? Lisa do vdesin. Se do vdisnin? Se do përmbyset bota. O bo, se vjen t'urb gjithë të bura, se shturb. Ore, do vi fundi botës të them bërni lafet. Ardhima dhe ca dit ardhima. Kushtë do vi, ma kushtë do vdisnin? Fundi botës, fundi botës.
O morti asi si u abu, do vit biri botës, ka fundi botës, edhe shpia rëmuj, qonë, qonë e rëmuj, qonë! Po jo, po jo, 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 do vi fundi, maj fundi, do përmbysemi, do ikim për shëlle, jo. Do vi fundi, vlaj fustanic, nuk e me leqë! E pra me që ka ardhur momenti që të përjetoni fundin e botës, duhet të bëni pak më të sinqert me njëri tjetërin, besoj. Po qa të bëjmë, të shirë? Ti tregoni ca skilete në dollap, thonë anglezët. Po, ti nxjerrni ca të vërteta të hidhura. Okej, Lisa. Thuajani, se ju bën mirë për shpirtin. Pastroni. Lisa, unë të kam dashur gjithmonë. Ska skeletin do lafë. Ja, se po e nisu në para. Hajde, Lisa, nxjerrni skeletin nga do lafi. Unë s'kam një sekret për taj, vetë një sekret e bona të përjashta. Shiko, shiko, po e nisu në para. E nxora sekretin. Po e nisu në para. A, u lekë të soge të pakten. U lecova një. E shiqy. Një thesë që me ndohë që. E shiqy. Shiko, gendi se në fund fundit që duham të qojmë atje sekretet. Kujtojt ajo bluza që ti kishe shumë qef. Që t'u bëroz, papritur. Bëra unë lavatrice, por unë nuk e dija që ato të tira të lëshonin boj. Qa thotu mëj? Po pëse mëj ti ma kje rososu bluzë në mëj? Unë. Po qa t'kam bo, Melisa, qa t'kam bo, zoti ma, qa t'kam bo? Vërtet ta shita pajën, ti shita ato argjedurin, ato... Basi, ato unaze, ato... Po nuk e bërë për... Nuk e bërë për qëllim të keqë. Dy ti bleva unë. Aaa! Okej, do me zonë unë, nuk është se duhet ndihem falë që t'kam vjedhur lek sistematikisht. Jo, me qëna, aj ka shku ka t'ka ndru emrin bashkit dy. Pse me ti me ke vjedhur lekët muar? Unë vërtet t'i vodha këto orrat e këto, vëthërët e këto, unazërët e këto, qërë, po nuk jam njëri keqë. Unë skeletin do t'a majnë do lapë. Shkë në rëvojt i nëzirëm skeletat nga do lapë. E me ikit e se këshuja ti po, ti e mjeshtri mashtri më vajtë, po, të ka vajtë ka ndruar dhe emri në bashki. Ta ka bërë nga Lisa Kujosa, ta ka bërë Varlisa Corleone. Dhe gjo tani, me që u hapëm fare do me thënë sekretet, po i them dhe unë një sekret. A varë se si me hapë shumë. E kisha në kuptimin shoqëror normal me që thamë sekretet. Them dhe unë një sekret. Po se këto sekretet e tua, po mos i thoni njerë ju dhe pse është fundi botës. Jo, lafë shaj. Rri pak më mirë se kene cjaru Shamira. Ka problem. Tani fundi botës është edhe nuk ka... Po për ti një më këtu. Ja, po e qoj një këmë blakë. Arushi në kërkim të babaj. Si babaj. Sa për më prishe momentin më dramatik, Lisa, me kemi këshu... Në si ca nga ato patos, ose janë shumë disimë. Ashtu se me da unë, pa! Ashtu se me da unë! Që në përdesim në hatë! Do në thua është sot, apo përdesim? Ja, datëmi buka, pritëmi buka, ta më ca patos. Hajde më, hajde, dim të këtë. Hajde që ato e shiljet më burit e... Qa bërë më? Hajde se fundi botës është skajgje. Atere, quna, e mora vesh, Juli. Allah. Mua më ka bërë një gjë p Një sekund, jatë më bavit. Dinë mërë të mësë rao në shpirti mërë. Një piqi gafë. Ka gjithë se e presim, për. Ja, këto janë për ty. Ja, folë. Quna, do i them sekretin më të nëtësishëm vjetës time. Kam nërët e vetja ime. Isha një ditë, dhe kjoj tatuajeve. Pa. Edhe po bja tatuajt portretin e Blerot. Një gjokës. Po, më falë tali qika një nga anë andej se nuk po pëllqen fare. Jo, dhe më bëri përshtypje Po të gjyja këngën, dim t'i zënata, për të flokte gjata, për të sujte harta, jam e vogëllo, lëmë një të rritëm jam e vogëllo, edhe u kujtova, befas, ku isha i vogëllë, do me thënë, në të djeqare, dhe një gjimnaz, dhe të shokun tim që kam pas në bank, me bidon, të cilin e përshëndesme që ra mua beti, putëshim në buzë, mëmu. U kujtova që putëshim në buzë, si gjerisht, ore, më putëshim, më sis të buzën, të them. Hapu dhe, putemi, hapu dhe! Val, val! Kishte një brit më qunash këtu, ishte një... Vetëm qunat, goca s'ka përbërë. Po, qunat patën e këshu. Albano të kam shoqe për zotin. Edhe unë. Sa e mirë që e! E disa kshef kam pas gjithë mund të veshë përstane. Djema dhe Lisa nuk ka më ko. Countdown i filloj. Meteori... Po afrohet, kapër një dorë për dore. Po. 10, bashkë me publikun. 9. 8. 5. 4. 3. 2. 1. 0. Hamo. Albano! Pse ka rasu vaja në tavan? Qa fumo? Që ka përja me shtirë? Tazë.
I që do në Albano, se s'ka përfundu bota akoma. A ma sa frikë që kam. Apo vjen gjymet e ure, po jo mo. Meteori është shumë afër. Do vi në shpi. Vëro dhe pak të lutem. Në gjitha rastin. Më falë. Ku shi ti, baba? Jam meteorit që një afër ditës, që është e shoqja Uranit. Deja qik Farkosi. Opa, bota nuk do përfundoj dhe sot. E, nuk do vi fundi bota. Jo, nuk do vi. Erman. Ja, redi, ne kemë. Ja, Erman.